Përshëndetje njerëz, un jam France, mirë se vini në channelin tim. Shpresoj këtë video që jam të bojën të ju pëlqy. Sot jena me pjesën e 4 të imitimeve. Ai kam bërë disa personazhe që më keni kërkuar. Mos harroni me bërë subscribe, like, share, comment, këta ato për me pa më shumë imitime, më shumë komedi prej meje. Edhe mos harroj deshta me falëndëru shumë shipën me plus për supportin që janë të më bë. Deshta me falëndëru edhe me një puthje kështu atë sikur PUBG që është ajo. Pase ajo kështu. Ok, pra, mos të humbim kohë, vazhdojna me imitimin. Duhet me pasi do katë në kujture, me në kujnonën në babën në. Marra kja. Po, vajgjishi. Hajde, pa, hajde, pa, hajde qa fe vajgjishi, ta. Qe? Up, up, këtë e shfija, shfet! Be kopi një dreqit, vesh më të qëvë nëse ka gjerën ti. Qe, karashi, dash, jo, dash, dash, jo, dash. Ua që në bire hane? Pa hajde vej hajtë që të Pa hajde, hajde vej që më kam vërë mëllë dhe fak me të bo fak në gjok në gjok Pa hajde vej që shta heke që, pa hajde vej që fak hinë në rast tek që të Qët? Një e thivë, dhe e thivë, ani Hajt, hajt, po a vjet lem, bëri her, bëri lem, bëri fulli, bëri lem, bëri burë më që gët Ma bëri burë që nuk jam qartën më që gët Që por zotin dhe më fulli her Shkofa ish pa hop i fa konkursi Konkurs për ditin të arin që dhe me përnu të edhin se unë jam si gjoja e që kërë. Ta ma kërë kërë shku e atje, shkuva ma fërë në thati me që i tha bretenës. Dhe shu e të bis një këfa, që këm pak sy pak ma mëtja që në Greqie, në Bulgarie, për që për valla jelë kam harruë. Ne se ma, ja nisa me ba stilin e zhobës. E pa në stilin e zhobës e ving vang e ving vang, për i pasha që të në tybe di që vish ma përnë e tha, i e pranuë. Pasha të të u gëzova pak. Ne se ma të ashtu shku, pa ka të alë bërbërë, bërë mëse kojtë bërbërë, se nuk e lëmë të fulli. Ma që ne, na, i prungë një katë për këllin që atë. Dhe e shikon me zotë tim, e ty me kësi kur që katë ne. Po të ashtu, a i zoli i trao shë dëfke mërësit, e mërë asit e në qitë anë, fap. E ving, e vang, e ving, e vang, e vung, ving, vang, vung, ving, vang, i sita për një minut, gjash këllit sa tonë. Po, që i fërë, ta një mora që atë shkova të meçalica, ku e përshket e meçalica, tri zot, tri cement, tri zot, tri cement, pa i parë fratëzotin, në shkyse, unë jam se kalli për këtësene. Pa i përbën burë, e ta një masha njëna, e vjera sitën që atë ku shkova të meçalica, e të në karo, ti të në kry. Bëm, e, thash në tra nej, ty bez dita gjo që atë në ka hu, jem konë pa veqije. Ja, tërëve dhije s'ko pasë. E më pishën qua ta në spitalë dhe krejte, kur pi hapi sytë me sa nej, bishë fërë doktorat, që a kje bele për më bojnë. Thash, pashaj zëten, thash, tyve dhije, thash në karasit ta. E, në ta të më kanë kapër, e me pëpër dhe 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 më shërën që qështë përshë, që të nërvastika. E ta shata për thërën, jetë karasit, ta si, ta si, ta, tyve dhije, që të një, e në mine. E shashto, shërë, shërë, a ma bësha që në pëtë lipin tem, a ma që pëtë lipin, ku a ma që pëtë lipin tem, a shashto, a shashto, o që pëtë lipin jam, shërë, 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 o që amin, o që pëtë lipin jam, o ta hunë kësa, ta hunë kësa zemën, shërë, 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 Nërësë, që në në, u, që halë e lishtë, u, që për kështë e kamë qësë më zhikë, u, që më një, që më një, u, më të një, më të një u nështë këllisa, në u nështë këllisa, e? Më të një u, qërë, unë e du më knoqë, jo jo më knoqë, po unë e du më knoqë, që ashtë, që e këtë të ne, që e dhe të këtë të ne, nështë këllisa, në unë, jo këm plun, jo këm plun E ta është përdër një dhe shumë jo Sërë, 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 aja ambasadurja e shqirësër Sërë, s'kam po taku me të shumë kapë jenë takem A? Pasar zhjute, po pas Shpo di Shasno, shasno, o shë, shë, shë Që se, shë, shkele, shkele, shasë Sajon spiuni, sajon spiuni në kashu më mburg Në kashu më mburg, a? Qa po të luti? Saj, saj më kashu më mburg, e unë kam e shkë Kam e shkin, kam e shkin e leona, kam e shkin e ata në bërë Kam e kalë që më shefin Vë shabvi, shabvi e le pak më përshklet
Namal sekam takuna tambasador elite eta tamsek pakiskum sluhis. Pesen dit ya, siupentai sekosuven, sekosuven de tabona set, setsin vitsa, sin vitsa de tabona kuku, siupai maslum yam, ha, se, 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 un kluwa menes kavoten, se, anana, Oi, glou, atis, t'es déchirme muta, déchirme plosin muta lota. Vi är bra, va? Svarade det som jag fann det rohjuv, vet jag, som keftom. Det som jag fann på att man ska kalla tema för ljusen i hagen, så det som jag får lilla papper på en tunn vet jag kan sko. Så kolla om kallon en nattvakt, så kom sko en hag. Med sånt där heter hon är jag nykäs, för löt nog om tid. Där så att jag ska ha ett kå, så kan min okta trim att jag får. Så nu kan jag sko, där ska jag sko i detta. Så lite på en hund, pack 21, min ras har funnit. För det som jag sa, det ska ge dig för det här, så kan det vara med sig trim, så trim nog vann med kåret. Jag är ju dålig för 25, men jag är min, så får jag röja tina. Du är det, vi har kört för Iran röda. Nog skönna jag har funnit sig. När jag ser trim med merzit, med tarda, jag en genie jag kan se sitt och sko en vän kunde stött med sko. Så jag är i varvaj som syskandal eller hon kom sko tre här, akater. De skönna ni sitter här kom sko och kan vara sig svi. För vrappkandal i varvaj som, då med hon... Ta jag inte var, kan man nog ta trimma sig nog sko, det är en tjumpfarvaj som för... Och så har kongen av en dita eller ni måste ha röjt det stället det skadade som blev ju när missionen är ju. Man ser av fjärna till kongen att jag knöjde kong. Tjappas ut det, att jag knöjde kong. För FN dyrer som... Kavamskan är majsan! Fan, jag sitter nog och knappar till förgatiden. Jag vill att kongen heter, men de faktiskt... Fuck mamma, ska jag ha ni faktiskt? Jag sa att jag var präst, jag måste sätta sig fall i det. Morgon att jag var varsitt på den här garen. Omaj Kosova, omaj Bukuroja, till att han rät mig, omaj Tjösem Tjösa. Just det, det ska sen uppe i mig, fan det är som fall det är. Pa! Nu är det här på dagligen, va? А ты можешь сама земенья, та база, мкала, та шеми. А мама баба заты, папа, утраняла мафать форме, а это кин, земенья мшай, мшай та ба. Хе, так катали мы син, чушен шо фьяле силё по бегле, катали. Синюк мой им шу, а кони фальтак тинья ваня, кутан им шу со плянки куйна, Du är med mig nu mer. Så gärna i näsan. Han fick upp den med bra. Jag dör i 100 sänen mot mat. Jag ser mig nya. Nog maten. Så här så ska jag bevara dig kunna. Om jag är min far. Att dör. Pam. Kom jag med så till mycket fan jag. Mycket fan jag i kum. Hajt mig. Hajt mig med som där. Här är fan jag. Vad sa du? It's a birthday. Unja babi barakkaure pejene pedinni ju. Uppa et poe minne ju spakonni dit torts den dreck meja tasua ja minne. Vam purts. Pasra siu tippo. Pocha me potas sen. E minne fkajon. Jag har inte kvitt dig, ja? Öma lön, men ska du dräkta till djur? Tusen kom, då näten spes, ja? Och det här, och slir om knas, öhö! Vad som har ser? Klippar du inte mina tal? Du rugger sig tre toar, min pappa är...
E, sa ka dalë da ule urët?